Hello, mirë se erdhët tek një video re për gaming, që sot kena me lujt një lojë në Roblox që quhet Escape the Carnival of Horror Obby. Okej, okay, t'hina në lojë dhe ta këshyrim se sa horror ka me konë qeky obby. Okej, okay, pas na ardhën e vet, qysh po shihet po eci. Edhe po thom me veten, so this is the Carnival of Pra kjo qenka uh, Carnival Horror Obby. Edhe besoj që po don me hi me kqyr Se çfarë karnivali ka ka. O, mirë, hajde tash shkojna Qëtu pas kemi hi, veç kqyre çfarë hymje e frikshme. Komentoni në komente a kishit mujt ju me hi qët karnival. Une për veti Vallai nuk e di shumë zor. Ishalla nuk është shumë ho horror se edhe është vonë natë, kështu që pak tutem. Qysh po shihet edhe dy fansat mi pas kanë me ardhë me lujt me mu, Gentriti dhe Rita, atëre let's go, hajde me bismillah. Ta këshyru se qka ko mrenda. No, I hate this. Nuk i, nuk i kom qef që tu uh, sene qka janë shumë horror. Okej, okay, ta këshyru se çfarë hobby koka. Hobby, hobby. Okej, okay, mirë. është që tu me... Mirë. A, dekja i djali. Dekja i djali sa keq. E kena kalu një, atëherë që tu po thot, me prek edhe mi kalu qëtu. Unë në fakt në obby nuk jom shumë e mirë, ju rrej obbyt, amo e bona zemrën gurri dhe thash pse jo mos me lut për shqipet e mia një obby të mrekullueshme që është horror edhe s'ju ka s'ka më lënë natën me flejt. E ndreqa këtë senin e silla, se mu desh, edhe tash uh, isha dhe zbrin tokë. Shkojna nelt, sipër, edhe qështut, Me shku, me shku, me shku, ku po na qënë? Ah, okej. O, oh, këto balonat e kuqe. A e keni pa, nëse e keni pa filmin e Pup Pup, këtë klonin, që shtë thirë bra e filmin, s'mu kujtohet, shqipe komentoni në, në për komente nëse ju kujtohet. E kanë atë balonin e keq. Atëherë besoj se duhet me hec. Oh my god, kloni! No, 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 kloni po vjen të no, sa i shpejt. Oh my, oh! No, deka bro. O sa i keq kloni. O sa i keq kloni. Unë shkova. Shpejt, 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 se e kapi këtë qikën deke ajo qika. Shpejt, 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 shpejt. Duhet me ik pi klonit, duhet me ik, duhet me ik, ishalla nuk jena vendin e gabume. Oh my god, oh no! Oh, sa hard, ko ka me luj, qysh më kapi kloni nuk e di, unë shkova, like, what? No, sa i keq. Atëherë shkojna në anën e majt. Tash më shku në anën e djath. Okej, qështu të patëm shku edhe atëherë. Edhe qëtu. Nice. Bravo. U, kjo qika, ku dul me kjo? Oh my god! Ju thash shqipe se unë në obby jam shumë, shumë noob. Pra, noob nuk kuptohet që s'di me lujt obby. Atëherë, duhet me lujt. Let's go, let's go, ma shpejt, ma shpejt, qika. Qika, oj qika, oj qika. Okej, okay, tash po shkojna qëtu, mirë, mirë, mirë. Edhe, no, keq na ka shti kjo qika. Oh, s'na ka ongë, shyqyr. Edhe që të duhet. Po më qele dera. Okej. Okay. Drejt, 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 se unë këtu nala menova që kë par s'po na nek mua. Okej, okay, mirë, jump edhe exit. Checkpointi që tu po na qet, nice. Tash, no, shkova në lava. Oh my god, sa keq po kesh. Sa i keq është. Unë e kom po mi u kalzu drejt filmin e këtina. Shumë aeret. Me ato far balona. Kuqe. Atëherë edhe një edhe... Nice. Oh, tash në checkpointin tjetër, do të më rujt për këtë veseneve. Mos dekim pa lidhje. Oh, edhe pak, edhe pak, mirë, drejt. Shpejt, shpejt, shpejt. Ah, pështova, nice. Nice, baby. Ta shkojna që nej, edhe... Oh, qëre kjo? Lingole, lungole. Tingelelingele, tenenanarorera. Është në eh, Squid Game. E ku kena më shku tash na? Atëherë besoj që kena më shku qëtu? Open. You need the key. Open. You need the key. Like, ko me gjetë një key, e, një, e një qels. E ku me gjetë tash unë atë qelsin, apo me dit? Apo me dit ku me gjetë qelsin, like... Qëtu mos është, jo nuk është, atëherë duhet me këshyrë mos është, like, qëtu s'është. Oh my god, ku është qelsi? Nuk po gjej qelsin, mos është qëtu dika në tokë, e s'jena tu e pa, jo. Jump scare, o kjo? Shqipe nuk jena tu e gjetë qelsin. Okej, okay, ky djali po thot rost te kali është, atëherë te një kali o. Aha, okej, okay, unë s'e pova të që o te naj kali. Ua mëre? Ah, qe çelësi, okej, okay, qe çelësi. E gjeta, e gjeta, e gjeta çelësin, nice, e mora. Bravo këtij djalit e gjeti çelësin, se edhe unë e kishte kali, ama nuk e pash çelësin. Kështu që e që, open the door. Checkpointi tjetër, besoj. Oh, Roblox, që shaja Robloxit? Du, du mos me shkel. Oh, pasqyre koka, unë tu shku, oh my god. A mendut edhe ju që është me ecë drejt? Oh, far kurthi. A bo mi prek? Qysh ecë ky djali, a bo me dit? What? Oh, koka kësi, oh, bi keq. Koka si muze, apo din kështu. Duhet me gjetë rrugën tash. Okej, okay, atëherë shkojna qështu, qështu. Mos është knena jo. GG, që një 6-7 minuta jom tu e lyp rrugën. Ata tjerët kanë jetë atje, nuk po din tash qysh me ardh, nuk po di a mi prit a jo. Amo pi presim pak edhe të kqyrim a po munden me ardh. Okej, ky djali erdh, ta tjerë s'po munden me ardh, nuk po din qysh, atëherë goxha kum prit një 10 minuta edhe të s'kajnë hut, se s'kena shumë kohë. Okej, tash po shkojna me kalu që check Oh my god, deka! Sa e keq që jam nëpër obby. Kush s'i kum dasht? A kështu shumë janë të mira obbit. Shumë janë të lezetshme. Okej, shkojna qështu. Oh, po çelet dera vet. No. Tash ka me dal kloni. O, qyre sa interesant koka ha. Tash duhet... S'duhet me prek kjo lava këto, okej, ma ka dale, gëntërit. Okej, shkojna qështu... Më rroki! Tash duhet të pet... Qështu... Shpejt, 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 shpejt! Ah! Opet më rroki, no! Okej, tash qështu, qështu, qështu... Qështu... Oh, shpejt, shpejt, shpejt! Po, bolika unë e pik ti, mor burr. Okej, shqipet e mia e kalum qato. Tash është veni këtu me shku. Qysh duhet për me shku? Që ne, na ja? Besoj se qëtu naj. Edhe... E, drejt. E, oh my god, që kjo shumë e keqe. No, ku me dek. No, bro. Ah! Fitova, yes! Checkpointin. Nice, sa e keqe keq ajo. Veç qyre n'far nubi jo, mos keshni me mu se kum ju rrej, mos keshni mu. Mirë jena tu shku, tash qëtu, qëtu, qëtu. O zot çfar obby, obby ma, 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 ma lezetshme edhe ma horror s'kom pa. oh, tash, a që, net, oh, më kanë qita si far si, Helmi, a din si helmi që është është në gjumë, besoj. Oh, që ku na kanë pru? Qysh kaloi bre qaj djali? Qysh kaloi qaj djali sa shpejt? Like, bro? Qysh ti po kalon në jo? What the fuck? Ah, besoj që duhet... No, kjo skip stage. Atëherë... Ah, oh my god, s'e kom pa. Okej, okay, tash po di. Duhet me kalu mirë atë vijën e gjelbërt edhe të bohesh i shpejt, qëre? Uhu! Let's go! Let's go! Yeah, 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 super! O, çfarë adrenaline! Yeah, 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 yeah! Unë e këto ko me kal... Shqipe, ju thash uh, para se me nis, që unë jam bot nëpër obby. Po nuk du me lënë veten me hup, kom mu mësu me obby, okej, se mu pëlqejnë obbyt, po pse nuk di me lujt, nuk o faj jem. Ah, Okej, let's go tash ne na shkojna opet. One, two, three, four, five, six, seven, six, seven. Tash, um, do, besoj që në për baluna. Balona! Kush ti ka frit balonat? Teka. Bre. Like bre. Kush ti ka frit balonat? Qka u bo më re? Po valla. Po valla. What? What is that, bro? Ah, besoj që duhet... Aha, okej, okay, pi trampolinës Me sy trampolin tjetër, po shumë zor, bro. Shumë zor është, a që, okej. Okej, edhe pak Ros, you can do it, Rosa. You can do it. Go, Kylie, go. Go, Rosa, go. Go, Rosa, go. Go, Rosa. O, shqipe komente vjollsa, s'po dija me këcyja jo. Let's go për shqipet e mia. Yes! Yes! Tash duhet që t'je me shku. Woohoo! GG! GG! GG, yes. Edhe këtë djali po këzo për mu se ka thonë kuku farë nuk be shyqyr mu ka ardhë kjo. Se u plak ato e prit. A që kena... Shqipe, që më ju thonë diçka? S'kish një me Rosën, se Rosa është fillestare Rosa, tash, tash dhe sa ta, me, ta merr kjo dorën, a be qysh? Tash... Nëse e kaloj që to e para, unë jam baba. Let's go! Apo se sa e folte më na? Uhu! Ha ha! Shkoj ai djali, a thash që e kalova une? Yes! Ai... Mia u afrum te Gentriti, kështu që besoj që besoj që yes, checkpoint, nice. Tash besoj se duhet që tu me këty, a? Uhu! Oh, me nëzë po shkon të poshte. What? Ah, nuk po dofka me prek drunin, se kur e prek drunin po dek. Atëherë shkojna me aurën e balerinës. Let's go! Uhu! Uhu! Wow, wow, në gojën e clownit! No, bro! I got it. E drejta vërteta. A keni bo dhe ju që e drejta vërteta? Haha. Okej. Nice. Two. Three. Woohoo! Shkojna opet. One, two, three, four. Një. Dy. Tri. Fitova! Fitova! No! Shqipe e kalova, dhe që tu, atëherë shkojna qështu. Qëre shqipe që kaloj tash. Qëre me aurën time. Ma në fund shqipet e mi... Ma ka nalë zemrën bro, sa më ka tut. Oh my god, sa më ka tut, kloni, sa dishta me thonë, ma në fund shqipet e mija e kalum. Oh, në rregull, tash ku kena ardhë? Oh, tash kena ardhë... What? Kena ardhë kështu, çka duhet me gjetë? A, mos duhet në e qelës me gjetë, për vish tasha? A kënina mu nuk kena na punë, atëherë duhet me shku që nej po thot me prek që to me prek që ato edhe çka bëhet tash mos duhet që to a me dhez këtë senin për me u rretullu besoj që. Po u bu mëre? Tash? Tash besoj që shqipe s'jom të di se çka kena me bo këtu, atëherë jom të bo skip stage ato, se s'jom të di për një me se as ta djem s'po din se çka me bo, atëherë kena kalu te, kena ardhë. Oh, what the circ is this? Why don't you want to leave? The show is just beginning. Oh my God, na ka do survive. Qysh me survive? No, no, no. Oh my God, qysh, e qysh me myt këta? Qysh me myt këtë qenin? Qysh, qysh, qyre qysh po kesh? Du të me, ah, s'du të me prek të senet. No, no, inshallah nuk na ngulin. Ah, okej, mirë, mirë, mirë. Oh, ka vjen tone. No, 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 let's go, let's go, let's go. Ah, edhe pak jetë kom. Oh my God. Now let's play for real. Now let's play. Oh, sa i shpejt të bo! No! Oh, sa i shpejt të bo! No, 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 no! Don't kill me, please. I have family. I have one husband who loves me so much. Don't kill me! Do not kill me! O, sa i keq u bo! What? A u dorëzua? I just wanted to have fun. I No. just wanted to have fun. No one's come to this carnival in so long. Ah, po thotën veç kum dosh me lujt me ju, veç se kërkush nuk u arë mot i tha su arë dikush në karnivalin tem. Dhe me thonë, u lodh kë far, me thonë atina, kloni edhe deke. Okej, shqipet e mija, kjo ka qenë loja me obby horror që u kon me karnival. Edhe nëse ju ka pëlqyer, bëni një like, comment, subscribe, ju dua shumë, bye bye.